Të dashur qytetar, në këto 8 vjet, të gjithë kemi provuar në një mënyrë apo një tjetër, se pushtetarët që kemi në krye e shëndruan Shqipërinë në vendin e shkretuar dhe të varfëruar për shkak të qeverisjes më të keqe ndonjëherë të këtyre 30 viteve. Qeveria më e keqe në historinë e Shqipërisë, po fatkeqësisht qeveria më e korruptuar. Korrupsioni, babzia, pangopsia e ka shëndruar qeverinë e Edi Ramës dhe njeriu e tij Erjon Veliaj në veglën absolute të mafjas. Historia është përsëritur dhe po përsëritet. Pasaj mirë Tahirit, në rrjetën e anti-mafias italiane, ka ron as më pak as më shumë, por Erjon Veliaj. Pergjimet tronditse që janë publikuar nga media Ora News këto ditë, konfirmojnë dhe dëshmojnë se Erjon Veliaj dhe Edi Rama po e përdorin Tiranën si një lavatriçe për të pastruar parat e pista të mafias. E bëjnë këtë, si pas dëshmive, duke marë 20% e fitimit. Pergjimet konfirmojnë se në Tiranë, me lejet e ndërtimit, me koncensionet, me tenderat publik, po pastrohen para për mafian italiane. Këto dit, antimafia italiane shkatroj një rjet me 50 italian dhe shqiptar, mafios, biznesmen, politikan, që përbëjnë ato që njëhet edhe në Tiranë sot, si borgjezia mafioze. Në përgjimet e njeriut kyç të ndragetës, biznesmenit Galo, i cili bën lidhjen mes biznesit, mafias dhe politikës, konfirmohet se pjesa që merr Erjon Veliaj nga lejet e ndërtimit, apo pushteti Edi Ramës nga koncensionet dhe nga tenderat, është 20%. Konfirmohet në këto përgjime. Ajo që u zbulua në media nga Ora News, është vetëm një ndër episodet që janë varg dhe janë shumë varg të aferave të pambarim të korrupsionit qeverisë Rama dhe të kukullës kryesore të Erjon Veliajt. Të dashur qytetar, sa herë shikoni kullat në Tiranë? Sa herë shikoni mbytjen me ndërtime, uzurpimin, Tiranën e pabanueshme? Kuptoni dhe kujtoni që Erjon Veliaj dhe Edi Rama janë ortak me mafian dhe kanë 20% e tyre, prandaj jeta është bërë kështu në Tiranë. Ata marrin 20% e milionave, ndërsa qindra mira qytetar me zia dalin shtyn muajin. Me mira të rinj, e vetmja gjë që dëshirojnë dhe të mundsojnë, është se si të largohen nga Shqipëria. Të gjitha këto, fatkeqësi, keqëqeverisje, korrupsion, krim i organizuar, parat pista, larje e parave të pista, me leje ndërtimi, me licenca, me tendera, konfirmohen në përgjimet e antimafias italiane. Në këto përgjime, dalin takimet e kryera të biznesmenve ndërmjetës shqiptar me Erjon Veliajt dhe biznesmenit të ndragetës Galo. Janë bizneset e përbashkëta që miqët e Veliajt dhe të Ramës kanë me bizneset e mafias shqiptare. Janë bisedat mes tyre që tregojnë 20% në Erjon Veliajt për lejet e ndërtimit, 20% në qeverisë Ramës për tendera dhe koncensionet. Spak duhet bëjë detyrën. Shqiptarët kanë sakrifikuar jo pak që spak të bëjë detyrën dhe që kjo drejtësi filloj të funksionoj. Kanë sakrifikuar shqiptarët, po kanë investuar po ashtu shumë ndërkomtarët që drejtësia të funksionoj. Deri tani, asgjë. Megjithse provat i kanë të gatshme nga kolegët italian, prokuroria posaçme antikorrupsion nuk ka bërë asnjë veprim. Asnjë veprim për të nisur hetimet për Erjon Veliajn dhe implikimet e ti me biznesin e mafias italiane. Arben Kraja bën mirë të lërë intervistat mediatike televizive dhe të nisë të kryej funksionin dhe detyrën që e paguajnë taksa pagusit shqiptar. Të zbatohet sot së paku standardi i vendosur me Sajmir Tahirin. Por spak deri sot është largë pritshmërisë së shqiptarve. Larga saj që shqiptarët presin për të goditur korrupsionin e politikanëve dhe për të dërguar të shumë diskutuarën peshqit e mdhenj para drejtësisë. Shqiptarët meritojnë shumë më shumë. Shqiptarët meritojnë një qeveri të pastër, një qeveri të angazhuar, të dedikuar që punoj për ata, për shqiptarët dhe për Shqipërinë. Pas 25 prillit, pas fitores së zgjedhjeve, ne do ta çrënjosim korrupsionin qeveritar. Ata që janë mësuar të vjedhin nga ju dhe të fitojnë për vete 20% më shumë,
do të paguajnë një çmim të rëndë për atë që kanë bërë. Në 25 prill, ne do të sjellim ndryshimin kaq shumë të nevojshëm, kaq shumë të pritur për shqiptarët dhe për Shqipërinë. Faleminderit.